Është akuzuar nga opozita se ka abuzuar me miliona euro në shëndetësi dhe se ka përfituar prej tyre, por edhe pse kundërshtarët i thonë se është i pasur. Ilir Beqaj ka refuzuar të paguajë në spak 120.000 lekë për ta marrë dosjen me vete siç ndodh rëndom. Për këtë arsye ish ministri i shëndetësisë u mbyll në zyrat e prokurorisë së posaçme prej orës 9 të mëngjesit për të lexuar dosjen brenda ambienteve dhe doli prej në orën 16:30 të pasdites. Për shkak se dosja është voluminoze dhe afati 10 ditor për zhvidimin e seancës paraprake përfundon të premten. Beqaj qëndroi për më shumë se 7 orë në spak dhe pas daljes tha se kishte mundur të lexonte 15 fashikuj të saj. Kemi bërë njojen me dosjen. Ju e dini dosja është 700 fashikuj. Unë dhe avokati sot bashkarisht arritëm të shofim 15 fashikuj. Por ligji lejon vetëm 10 ditë për këtë proces. Më herët avokati i tij e justifikoi këtë veprim të Beqaj duke thënë se tarifa e vendosur nga spaku është shumë e lartë. Ne dhe gjithë të pandehurit e tjerë refuzuan që të paguajnë gjithë këtë faturë. Dhe personalisht ne bëm kërkesë që të njihemi me aktet e dosjes fizikisht. Spaku e vendos tarifën në bazë të volumit të materialeve që duhen skanuar dhe printuar. Bëhet fjalë kryesisht për skanimin e 190.000 faqeve për 9 pandehurit për dosjen e konvencionit të sterilizimit. Por ish-ministri nuk e pat arsyeshme të paguaj pjesën që i takon për prokurorin, e cila e akuzon për shpërdorim detyre në bashkëpunim. Beqaj është marrë pandehur me vartësin e tij Klodian Riepaj, biznesmenin Ilir Rapaj që fitoi konvencionin e sterilizimit dhe 6 persona të tjerë.